Përshëndetje, mirë se vini në edicionin informativ të mesditës në radio televizionin Ora. Do të njihemi me zhvillimet më të fundit deri në këto momente. Partia Demokratike i ka kërkuar sot SPAK-u të hetojë biznesmenin shqiptar Klodian Mërtiri në kërkim nga Interpoli për korrupsion në Zimbabwe. Kërkesa në fakt është bërë në një kohë që opozita ka pretenduar se personi në kërkim ka fituar tendera nga Bashkia e Tiranës duke përveçuar në këtë mënyrë miliona euro nga buxheti i shtetit. Autoritetet ndërkohë në Zimbabwe kanë arrestuar ministrin e shëndetësisë pas hetimeve në lidhje me tenderin ku ka marrë pjesë biznesmeni shqiptar. Pas denoncimit në Tiranë duket se struktura e hetimit në Shqipëri janë vënë në lëvizje, por gazetari ynë Besar Bayraktari do të na përcjell detaje nga Drejtoria e Përgjithshme e Policisë. Përshëndetje Besar, çfarë të reja ka nga Policia e Shtetit në lidhje me Klodian Mërtirin? A është vënë në lëvizje Interpol Tirana në lidhje me këtë person? Po Besa, lidhur me skandalin e publikuar dhe nga mediat vendese në Zimbabwe ku përfshihet një biznesmen shqiptar me emrin Ilir Dedja dhe lidhur me aludimet e ngritura se ky shtetas është Klodian Mërtiri apo njohur ndryshe si dhe Mirel Mërtiri, nga ana e autoriteteve të policisë shqiptare kanë shkëmbyer informacion lidhur me zyrën qendrore të Interpol nëse kemi të bëjmë me të njëjtin person dhe janë shkëmbyer të dhënat. Në fakt deri më tani nuk rezulton që kemi të bëjmë me të njëjtin person, i vetmi person që njihet me këtë emër është Ilir Dedja, i cili nuk rezulton në vendin tonë dhe janë dhënë të gjitha informacionet autoriteteve të huaja nga ana e Interpol Tirana. Ndërkohë, në fakt lidhur me pretendimet, ka reaguar dhe vetë Klodian Mërtiri apo njohur ndryshe si Mirel Mërtiri, ai ka deklaruar, i ka quajtur të pavërteta aludimet e ngritura ndaj tij, pasi është një person tjetër dhe rezulton me ditëlindje tjetër. Lidhur me skandalin, është arrestuar ministri i shëndetësisë, i cili është lënë i lirë kundrejt një garancie pasurore prej 50.000 eurosh gjatë ditës së djeshme. Besar, duket se Interpoli do të ketë një punë të dyfisht pasi veç gjurmimit të shtetasit Klodian Mërtiri duhet verifikohen edhe identitetet e tij. Pasi në Zimbabwe, ashtu siç e përmendë, rezulton me emrin Ilir Dedja. Çfarë veprimesh po kryen nga policia në lidhje me këtë çështje? Në fakt janë nisur verifikimet për të dy personat nëse kemi të bëjmë me të njëjtin person, pra deri më tani rezulton që bëhet fjalë vetëm për shtetasin Ilir Dedja, për të cilin janë dhënë dhe informacionet e kërkuara. Është një person i ditëlindjes së vitit 1969, ndërkohë shtetasi Klodian Mërtiri apo siç një ndryshe Mirel Mërtiri rezulton me ditëlindje të vitit 78. Deri më tani nuk konfirmon që kemi të bëjmë me të njëjtin person, por gjithashtu po kryen hetime dhe verifikime nëse ka patur falsifikim të identitetit apo përvetësim të një identiteti tjetër. Për këtë arsye hetuesit janë duke kryer verifikime si në Shqipëri, por dhe në zyrën qendrore të Interpol, pasi në vendin tonë ndodhet një oficer ndërlidhës i Interpol me zyrën qendrore. Faleminderit për gjitha të dhënat e përditësuara Besar Bayraktarin. Do të ndalemi tek aktualiteti politik. Presidenti i Republikës Ilir Meta ka njoftuar një takim me kryenegociatorin kombëtar të integrimit zoti Zef Mazi. Gazetarja jon Fiorella Beleshi na përcjell më shumë detaje nga ky takim. Fiorella, të përshëndes. Çfarë pritet në fakt nga ky takim mes kreut të shtetit dhe kryenegociatorit të integrimit, dhe kujtojmë se është vetëm pak ditë pas emërimit zyrtar të Zef Mazit në këtë detyrë? Përshëndetje Besmira, ky takim që pritet nis tani në orën 12 mes presidentit Meta dhe kryenegociatorit Zef Mazi është një takim prezantues ku palët do të njihin me njëra tjetrën pavarësisht se ashtu siç e kanë deklaruar si zoti Meta dhe zoti Mazi, ata njihen prej kohësh pasi zoti Mazi ka shërbyer si diplomat në kohën kur Ilir Meta ka qenë kryeminist dhe ministër i jashtëm. Do të jetë ky një takim i paralajmëruar në ditën që u prezantua nga kryeministri Rama në ministrinë e jashtme. Zoti Mazi ka deklaruar që unë do të takoj zotin Meta pasi është bashkëpunimi i institucioneve për sa i përket negociatave është shumë i rëndësishëm, ndërkohë që përveç zotit Meta ai ka deklaruar se do të takojë dhe zotin Basha dhe duhet i dëgjojë dhe t'i informojë për sa i përket negociatave. Zoti Mazi me 9 maj u shpasi emri që do të kryesojë grupi negociator të Shqipërisë për vijimin e negociatave me Bashkimin Evropian, por kujtojmë që ende Komisioni Evropian nuk ka një kornizë për sa i përket negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian, ndërkohë që Parlamenti Evropian ka votuar dhe rezolutën për sa i përket 15 kushteve që Shqipëria duhet t'i zbatojë, duhet t'i vendosë t'i zbatojë më pas për të shkuar në konferencën e parë ndërqeveritare. Vetë zoti Mazi ka deklaruar se ky do të jetë një rrugtim i vështirë për sa i përket Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian, kur kujtojmë që klima politike disa herë duket mirë siç është për reformën zgjedhore, që është një nga kushtet kryesore për sa i përket hapjes së negociatave shkuarjes drejt konferencën e parë ndërqeveritare, dhe akoma nuk kemi një produkt të përbashkët, të paktën për një nga pika
që palët politike PDPS kanë nënshkruar një marrëveshje politike. Do të jetë një komunikim me zotit Meta dhe zotit Mazi, më pas nuk dihet nëse do të ketë edhe një komunikim për mediat pas takimit dy palësh në presidencë, dhe më pas zoti Mazi do vijojë edhe takime të tjera për sa i përket klasës politike. Të falenderoj shumë Fiorella Beleshi. Kemi dhe një zhvillim të fundit në këto momente. Është avokati Viktor Markut në një prononcim për mediat, e ndjekim së bashku. Nesër, çfarë kërkon gjykata që t'japi vendimin nesër? Gjykata kërkon që të sillen aktet ligjore për të arrestuar një shtetas shqiptar, dhe jo të arrestohet shtetasin në mënyrë kështu të padrejtë, haptazi me akte të cilat realisht kanë vlerën e fuqisë ligjore për të ndaluar shtetasin shqiptar. Deri më sot nuk konstatohet një gjë e tillë. Kur do të sjellë ministri nëpërmjet ministrisë së drejtësisë? Po janë procedura që i di shumë mirë policia gjyqësore, prokuroria dhe gjykata. Në relatimin që u bën në gjykim nuk konstatohet nga ana e mbrojtjes një akt ndalimi. Pra, me urdhër ndalimi si është arrestuar? Realisht, kodi parashikon një urdhër ndalimi i cili dhe ekzekutohet, por nga ana jo nuk u konstatua një urdhër ndalimi dhe një proces verbal për ekzekutimin e urdhër ndalimit, e cila është aja e arrestimit ose ndalimit një shtetas. Deri në këto momente mbrojtja nuk e konstatoi. Nuk është prezantuar asnjë dokument klientit tuaj në Malin e Zi? Avokat ju një urdhër ndalimi dhe një verbal për ekzekutimin e urdhër ndalimit. Ju ishit avokati Sebastian Mali ditën e djeshme, ai çfarë qëndrimi mbajti? Janë një pedaj, nuk kanë lidhje me ngjarjen. Është në njëjtin pozicion, një student juridikut i shkëlqyer, s'ka lidhje me ngjarjen. Është e drejta çdo qytetarit lëviz në rrugisa, sheshe, parkime të qytetit Tiranës dhe kjo s'do të thotë që ka lidhje me ngjarjen. Si argumentoi faktin që ai është ndodhur në vendin e ngjarjes? Ka dhënë një shpjegim që e keni dhënë media që ka vajtur për të blerë gjëra personale, siç mund të jenë veshmbathje. Ju falenderoj shumë. Kjo ka qenë në fakt dhe deklaranta e avokatit të Viktor Markut i arrestuar për vrasjen e biznesmenit Hekuran Billa. Në këtë mënyrë gjykata ka rrëzuar edhe kërkesën e bërë nga avokati për lirimin e tij. Do të ndjekim te jetimet për këtë çështje, ndërkohë ne do të flasim për turizmin, pasi situata e pandemisë, ashtu siç e kemi diskutuar edhe në edicionet e tjera informative, e ka prekur edhe këtë industri për shkak të kufizimeve të lëvizjes që kanë sjellë edhe anullimin e prenotimeve dhe të kurrjen e aktivitetit. Por përhapja e koronavirusit duket se do të ketë një ndikim edhe në mënyrën se si do të pushojnë shqiptarët këtë vit. Gazetarja jonë Angela Celibanshi do të na përcjell më shumë informacion. Angela, të përshëndes. Si do të jenë pushimet e verës këtë vit për një familje shqiptare? A mund të flasim për një zgjedhje të detyruar për të qëndruar brenda vendit? Në fakt, COVID-19 apo pandemia e koronavirusit në vendin ton ka ndikuar pikërisht në sektorin e turizmit tek të qëndruarit e shqiptarëve brenda Shqipërisë. Pra, ata janë në një farë mënyrë, si të thuash, deri diku të detyruar që të zhvillojnë pushimet e tyre brenda Shqipërisë, pra të zgjedhin Bregdetin shqiptar apo të zgjedhin edhe zona malore kush preferon në varësi edhe të kushteve, sigurisht apo edhe të preferencave të tyre. Duhet theksuar se duke u nisur nga situata e pandemisë së koronavirusit, një ndikim tjetër negativ që ka patur tek qytetarët ka qenë sigurisht edhe ana ekonomike e tyre. Kjo në fakt ka ndikuar që të mos mendojnë shumë për pushime të gjata shqiptarët, pra të mos mendojnë për një kohë zgjatje të qëndruarit në pushime, pasi edhe kushtet ekonomike e vështirësojnë këtë gjë, por ashtu siç kanë folur në fakt e siç më kanë thënë edhe ekspertët e kësaj fushë, një pjesë e qytetarëve, pra e atyre që kanë qenë në marrëdhënie pune, i kanë shfrytëzuar pushimet vjetore, i kanë shfrytëzuar gjatë periudhës së pandemisë në mënyrë që të mos i ndërpritej edhe paga mujore. Për këtë arsye kanë më shumë pak mundësi që të qëndrojnë gjatë e të zhvillojnë pushimet për një kohë të gjatë. Pra pushimet të cilat pritet që të zhvillohen më së shumti në vendin tonë nga qytetarët shqiptar janë pikërisht pushimet ditore. Theksojmë edhe apo kujtojmë edhe ditën e diel apo fundjavën që lan pas, që ishte një nga fundjavat me më shumë pushues, sidomos në Bregdetin në zonat afër Tiranës, pra në qytetet bregdetare afër Tiranës, ku qytetarët e kryeqytetit kanë lëvizur pikërisht në këto zona për të bërë pushimet e tyre kryesisht një ditore apo edhe 2 ditë të fundjavës. Por kjo do të jetë situata, pritet në fakt sipas edhe ekspertëve që të zgjatet edhe përgjatë thuajse gjithë sezonit turistik. Një tjetër pikë apo një tjetër çështje që duhet theksuar është edhe fakti se pavarësisht se në Shqipëri dhe shqiptarët do të pushojnë brenda Shqipërisë, agjensitë turistike nuk kanë një guid të përcaktuar për shqiptarët brenda Shqipërisë. Pra si të thuash,
shqiptarët zgjedhin që t'i referohen apo t'i drejtohen një miku që njohin në një vend të caktuar ku duan të pushojnë, sesa të zgjedhin një paketë turistike e cila mund të përfshijë një tur në të gjithë vendin. Kjo do të jetë edhe situata, në fakt me aq sa kemi pasur mundësi të flasim me ekspertët e kësaj fushë, situata e turizmit dhe se ku do të zgjedhin shqiptarët që t'i bëjnë pushimet gjatë kësaj vere. Faleminderit Angela Celibashi. Do të njihemi tani me të dhënat e përditësuara të COVID-19, 33 raste të reja me koronavirus janë raportuar në 24 orët e fundit nga Ministria e Shëndetësisë kryesisht në Tiranë, Durrës dhe në Shkodër. Është rënduar situata ndërkohë në spitalin infektiv me 82 të shtruar, 10 prej tyre në terapi intensive. Edhe pse më të pak në numër në krahasim me ditët e kaluara, situata me koronavirusin në vend vijon të jetë problematike, jo tashmë për shkak të infektimeve të reja, por për shkak të shtrimeve në spital. Ministria e Shëndetësisë raportoi 31 raste të reja, ndërsa të shtruar janë 82. Në 24 orët e fundit vijon situata epidemiologjike në mbar vendin. Vijnë shtrime të reja në spitalin infektiv, ndërkohë që aktualisht kemi 82 pacientë të shtruar. 10 prej tyre janë në terapi intensive, një rast është i intubuar. Gjatë 24 orëve të fundit, në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik, janë kryer 239 testime për COVID-19 dhe prej cilëve kanë rezultuar pozitiv vetëm 33 raste. Hetimi epidemiologjik ka vlerë për shkak se disa prej të prekurve nuk kanë pasur kontakte me personat e tjerë të infektuar. Kryesisht janë raste të reja në proces hetimi apo dhe kontakte të rasteve të konfirmuara më parë. Shpërndarja gjeografike e rasteve të konfirmuar COVID-19 në 24 orët e fundit është përkatësisht 23 raste në Tiranë, 8 raste në Shkodër, 1 rast në Pogradec dhe 1 rast në Kamës. Lajmi i mirë është se në 24 orët e fundit kemi të shëruar 25 qytetarë. Ditët e fundit është vënë re një rritje e cila nuk ishte parë as në pikun e epidemisë, ndërsa ekspertët e lidhin këtë situatë me neglizhencën e qytetarëve për zbatuar masat kundër Covidit. Ndërsa Shqipëria ka lehtësuar sot udhëtimet nga ajri dhe deti prej 2 ditësh është mbyllur kufiri me malin e Zi, Bepin Kolvanta ndodhet në Muriqan dhe na tregon për situatën në kufi dhe rregullat e lëvizjes. Bepin, të përshëndes, si do të udhëtojnë qytetarët në kufirin me malin e Zi? Besa përshëndetje, prej mesnatës së të dielës kanë hyrë në fuqi rregullat e reja të vendosura nga qeveria e malit të Zi sa i përket kalimit në këtë shtet. Pikërisht u ndollëm në pikën e kalimit kufitar të Muriqanit, e cila natyrisht siç edhe mund ta evidentoni nga pamjet pasmeje, nuk ka lëvizje të automjeteve apo edhe të këmbësorëve, për shkak se të gjithë shtetat si Shqiptar apo ato nga Kosova që duan t'i drejtohen malit të Zi janë klasifikuar në listën e 2 të shteteve ku duhet të kenë të kryer testin anti-Covid me qëllim që të mund të lejohen për të kaluar në mal të Zi. Kujtojmë që shteti malazezi ka ndarë në 3 kategori grupe të cilat do të mund të hyjnë në këtë shtet. Është lista e parë shteteve të sigurta, të klasifikuar në zonën e gjelbërt, ku numri të infektuarve është 25 shtetas për 100.000 banor. Në listën e dytë, ku bën pjesë edhe Shqipëria, Kosova, është pikërisht ajo në të cilën duhet kategorikisht shtetasit të disponojnë kryerjen e testit dhe të kenë rezultuar negativ. Ndërsa në listën e tretë futen ato shtete që nuk mund të hyjnë absolutisht në shtetin e malit të Zi, ku këtu bën pjesë edhe Serbia, si dhe Maqedonia e Veriut, por edhe shumë shtete europiane, mes të cilave edhe Italia apo gjithashtu Rusia dhe shtetet të cilat kanë një numër të lartë të infektuarve me COVID-19. Ka nisur problemet e para, ato që preken drejt për drejt janë punëtorët ditor dhe ato sezonal në mal të Zi, por edhe kryesisht ato shtetas të cilët nuk disponojnë pasaport të vendeve europiane, sepse nuk do të lejohet të kalojnë edhe ata që kanë vetëm leje qëndrimi në këto shtete, që mund të kenë hyrë gjatë kësaj periudhe në Republikën e Shqipërisë, pasi edhe këta duhet të kenë të kryer testin ndaj COVID-19. Por natyrisht testi është një problem në vete. Megjithëse u diskutua kryerja e tij në kufi, mali i Zi është tërhequr pasi autoritetet shëndetësore e kanë cilësuar të pamundur kryerjen e tij në pikat e kalimit kufitar. 3 janë edhe kategori që mund të kalojnë pas një problem që kanë një status të veçantë. Janë autoritetet shëndetësore, trupat diplomatike, forcat ushtarake, por edhe ato shtetas që duan të kërkojnë mbrojtje nga shteti malazez, pra që mund të kenë probleme në shtetin e tyre dhe duan të kërkojnë pra azil në mal të Zi. Këto janë kategorikisht të përjashtuar nga ky kufizim. Kuptohet që deri në momentet që flasim nuk ka patur një reagim nga pala shqiptare, qoftë nga Ministria e Jashtme apo edhe nga vetë qeveria. Ka një kaos në fakt për sa i përket informacionit
televisionit këtu edhe vetë forcat policore e kanë të pamundur të japin sqarime, nuk ka të vendosur autoritetet shëndetësore në këtë pikë kalimit kufitar dhe pjesa më e madhe atyre shtetasve që duan të kalojnë porositen që të kthehen pas dhe të marrin një tjetër itinerar, qoftë nga ajri apo edhe nga deti për të kaluar drejt Europës, pasi nga Malizi do të jetë pamundur nëse nuk kanë të kryer pra këtë test, i cili në Shqipëri është i pamundur të kryhet për shkak se të paktën nga informacionet që u kam siguruar, shtetasi duhet të bëjë një kërkesë paraprake në autoritetet shëndetësore, në shëndetin publik të zonës ku ato jetojnë, të pritet marrja e këtij testi nëse do të aprovohet nga autoritetet shëndetësore dhe më pas të mund të rikryhet pra ky ultim, gjë që shton burokraci dhe pamundësinë duke patur parasysh edhe kapacitetet që kanë laboratori në QSUT. Qartë, vërtet rregulla strikte. Të falenderoj Bepin Kolvataj. Do të shojmë të tjera zhvillimet të kronikës. 2 vëllezër janë arrestuar në Kukës pasi akuzohen se abuzuan seksualisht një 20-vjeçare nga Kosova me probleme të shëndetit fizik dhe mendor. E reja nga një fshat i Klinës ishte larguar nga banesa të premten dhe ende mbetet e paqartë si mbërriti në Kukës kura prej abuzimit. Jantri në një reagim për mediat ka thënë se autori kryesor ende nuk është kapur. Një tjetër histori abuzimi seksual ka tronditur vendin. 2 vëllezër në Kukës janë arrestuar pasi kanë abuzuar një 20-vjeçare nga Kosova me probleme të shëndetit mendor e fizik. Në pranga kanë rënë XH 31 vjeç dhe MH 24 vjeç, banues në fshatin Lajmet Kukës. 20-vjeçaria rezulton banore një fshati të Klinës dhe ishte zhdukur që të premten nga banesa. Mbetet ende e paqartë si ka mbërritur në Kukës, ku është abuzuar dhe është gjetur nga policia. Babai i saj ka thënë për mediat kosovare se vajza nuk është në gjendje të mirë shëndetësore, ndërsa thekson se një tjetër person i dyshuar për abuzimin është në kërkim, ndryshe nga policia e Kukësit, që flet vetëm për 2 të arrestuarit. Gjendja e saj nuk është e mirë, e kanë marrë deri në Kukës atje dhe çka po di unë ato mënyrat e tyre çka kanë dashur me bë, atje i kanë zënë. 2 i kanë burgos dje dhe njëri është në kërkim. Autori kryesor është në kërkim, është shprehur ai. 20-vjeçaria ndërkohë është kthyer në Kosovë nga policia e Kukësit dhe po merrte trajtim mjekësor. Ky është rasti i tretë i abuzimeve seksuale të zbuluara vetëm në harkun e një muaji. Në Tiranë një 15-vjeçare ishte abuzuar nga roja i shkollës dhe disa të rinj të cilët tashmë janë në pranga, ndërsa në Berat një 48-vjeçar u arrestua për ngacmim seksual të një vajze vetëm 5 vjeçe. Avokati Kujtim Cakrën i ka denoncuar sot se është dhunuar për shkak të detyrës në qytetin e Vlorës. Ai thotë se u sulmua nga 2 persona, ndërsa shkak sipas tij është bërë mbrojtja që ai bën familjes të një të riu nga Fieri për zhdukjen e të cilit akuzohen kushërinjt. Jam kërcënuar përsëri herë tjetër nga këta persona, jam kërcënuar, është në mënyrë të vazhdueshme, sa herë që unë hedh një hap në mbrojtje të klientit tim, këta janë gjithmonë vigjilent për të kryer akte ndoshta edhe intimiduese, kërcënuese, por sot arritën deri në aktet e dhunës fizike. Dhe në këto kushte unë jam i detyruar që të kërkoj, kam lajmëruar policinë e shtetit, e cila ka ardhur dhe është në mbrojtje në këto momente. Nuk i kam denoncuar herë tjetër sepse nuk arritën në dhunën fizike, por tani që arritën në dhunën fizike, kjo punë do të marrë fund në këtë vend dhe policia e shtetit duhet të gjejë patjetër këta persona, të cilët kërcënojnë avokati, kërcënojnë gjyqtarë, kërcënojnë prokurorë dhe në këtë vend është bërë varësh kjo puna e këtyre. Unë jam i dhunuar, ja ku i kam dhe shenjat, të cilat natyrisht do shkoj tani në policinë në të bëj denoncimin, kazimi penal në komisariatin e policisë dhe natyrisht do jap gjithë shpjegimet e mia lidhur me rrethanat e kësaj çështje dhe unë do t'i shkoj deri në fund derisa këta të marrin të tërhiqen dhe natyrisht të mbajnë përgjegjësi penale që për dhunim ndaj avokatit. OBSH-ja raporton se 183.000 persona në botë rezultuan pozitiv me Covid-in e ri brenda 24 orëve, një rekord ky i ri që prej kulmit të pandemisë. Brazili dhe SBA-ja të ndjekur nga India janë vendet që nuk po arrin të ndalin trendin e sëmundjes infektive. Covid i ri në botë ka infektuar një numër rekord personash brenda ditës, me popujt amerikan ndër më të prekurit nga epidemia vdekjeprurse. 183.000 raste të reja pozitive në 24 orë të fundit, e rritën të hënën në afër 9 milion bilancin e bartësve të infeksionit.
ndërsa në 470.000 arritën viktimat. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, vetëm Brazili raportoi në fundjavë mbi 54.000 raste në ditë, ndjekur nga Shtetet e Bashkuara me 36.000 dhe India me 15.000 raste ditore. Në SBA, numri jetëve të humbura nga koronavirusi gjithashtu pësoi rritje drejt 120.000 viktimave, ndërsa infeksionet e reja po përhapen së fundmi në jug dhe në perëndim të vendit. Në Europë, autoritetet gjermane kërkuan ndërhyrjen e policisë për të izoluar zonat e tëra të banuara që prej ditësh po goditen nga një valë e re epidemike. Javën e kaluar, vetëm në një nga thertorët më të mëdha të vendit, infeksioni preku gati 1.000 punonjës që së bashku me mijëra familjarë të tjerë janë urdhëruar të qëndrojnë në karantinë. Por ky izolim i detyrueshëm në zonat më të ardhura të ulta të Gjermanisë dhe mungesa e furnizimeve ushqimore po çon shpesh herë drejt përplasjeve banorët dhe forcat e policisë. Kam parë mishra që na jepin përtej datës së skadencës. Unë vetë kam bërë 2 teste, nuk kam as korona as gjë tjetër. Kam një punë për të bërë dhe nuk më lejohet. Si shefi i policisë së Göttingenit, vërej se qasja e banorëve është përshkallëzuar së fundmi. Oficerët janë goditur me shishe, shufra metali, terrasa, objekte shtëpiake dhe fishek zjarr. Situata e banorëve është e vështirë, por për sulme ndaj oficerëve nuk do ketë as pak simpati. Edhe Rusia informoi gjatë ditës për mijërat e infektuar të rinj, sikundër Afrika e Jugut në kontinentin afrikan, por autoritetet vijuan me lehtësimin e masave të karantinës. Në Azi, kryebashkiaku i Koresë Jugore shpreu frikën se vendi po humbet kontrollin ndaj sëmundjes infektive dhe nëse numri i infeksioneve në ditë e kalon shifrën 30, përgjatë 3 ditëve të ardhshme, do të rivendosen masat e rrepta të distancimit social. Edhe në Kinë u raportuan 19 raste të reja, gjysma e tyre vetëm në Pekin. Kryeqyteti kinez kanë konfirmuar 4 zona me rrezik të lartë dhe po aplikon një strategji të testimit në masë të popullatës që nisi të hënën me 100.000 korrier të restoranteve dhe kompanive postare. Shtetet e Bashkuara dhe Rusia filluan diskutimet për të zgjatur afatin marrëveshjes ekzistuese për kontrollin e armëve bërthamore, nëse do të bie dakord, afati i marrëveshjes START do të zgjatet me 5 vjet. Diskutimet për zgjatjen e afatit marrëveshjes për reduktimin e armëve bërthamore midis Shteteve të Bashkuara dhe Rusisë filluan të hënën në Vjenë. Përfaqësuesit e 2 vendeve bën komente të shkurtra kur ka përcyen pragun e Ministrisë së Jashtme të Austrisë, ndërsa zyrtarisht nuk kanë ndonjë informacion për vazhdimsinë e këtyre negociatave. Të dërguarit për çështjet bërthamore bën të qartë në fillim se temë kryesore do të jenë armët bërthamore, ndërsa synohet zvendësimi i marrëveshjes ekzistuese START, afati së cilës skadon shkurtin e ardhshëm. I dërguari amerikan Marshall Billingsley u mjaftua vetëm me një fjali, do të shohim, dhe refuzoi që të komentonte më gjatë. Homologu i tij rus, zëvendësministri i jashtëm Sergej Ryabkov, u tregua gjithashtu i kujdesshëm kur foli me gazetarët. Le të shohim, ne jemi vazhdimisht shumë optimist, tha ai. Nga departamenti i shtetit dihet vetëm se i dërguari amerikan do të qëndrojë në Vjenë për 2 ditë, të hënën dhe të martën. Marrëveshja START e re e epokës administratës Obama përcakton kufizime për të dyja palët për dislokimin e armëve bërthamore strategjike, jo më shumë se 1550 për secilën palë. Nëse të dyja vendet bien dakord, marrëveshja ekzistuese mund të shtyhet për një afat 5 vjeçar. Presidenti amerikan Donald Trump ka bërë thirrje të përsëritura që kësaj marrëveshjeje t'i bashkohet edhe Kina, vendi i cili dyshohet se ka një arsenal prej 300 armësh bërthamore. Deri më tani propozimi i Trumpit është refuzuar nga Pekini. Edhe në fillim të bisedimeve të hënën nuk mori pjesë ndonjë zyrtar kinez. Arkeologët britanik kanë zbuluar një strukturë gjigande neolitike që daton rreth 4500 vjet më parë. Popujt neolitik që ndërtuan Stonehenge, një kryevepër e inxhinierisë, gërmuan gjithashtu një seri boshtesh të lidhura për të formuar një rreth me diametër 2 km. Struktura duket se ka qenë një kufi që i udhëzonte njerëzit në një zonë të shenjtë pranë truallit të trashëgimisë botërore. Arkeologët në Britaninë e Madhe kanë zbuluar një nga strukturat më të mëdha parahistorike të gjetura ndonjëherë pranë truallit të trashëgimisë botërore të Stonehenge. Bëhet fjalë për një rreth me boshte i quajtur ndryshe Durrington Shafts, që për nga shkalla e strukturës dhe peizazhin që ofron ka mahnitur studiuesit. Zbulimi i konsideruar i jashtëzakonshëm ofron provat e para që banorët e hershëm të Britanisë, kryesisht komunitete bujqësore, kishin zhvilluar një mënyrë për të llogaritur ndërtimin e një strukture të kësaj madhësie. Profesor Vincent Gaffney, arkeologu kryesor, u shpreh se madhësia e boshteve dhe qarkut që rrethon muret e Durringtonit
aktualisht është unike. Ajo tregon kompleksitetin e strukturave monumentale brenda peizazhit Stonehenge dhe aftësinë apo dëshirën e komuniteteve neolitike për të regjistruar sistemet e tyre të besimit kozmologjik në mënyrë dhe në një shkallë që nuk i kishin parashikuar më parë. 4500 vjet më parë, kur popujt neolitik që ndërtuan Stonehenge, një kryevepër e inxhinierisë, gërmuan gjithashtu një seri boshtesh të lidhura për të formuar një rreth me diametër 2 km. Boshtet janë të gjëra, secila më shumë se 5 metra thellësi dhe 10 metra në diametër. Përafërsisht janë gjetur 20 të tillë dhe besohet se mund të ketë pasur më shumë se 30, por rreth 40% e rrethit nuk është më në dispozicion për studime si pasojë e zhvillimit modern. Struktura duket se ka qenë një kufi që i udhëzonte njerëzit në një zonë të shenjtë, sepse mëra Durrington, një nga monumentet më të mëdhenj të Britanisë, është vendosur pikërisht në qendër të tij. Zona është 1.9 milje në verilindje të Stonehenge, afër Wiltshire. Lëvizje e bujshme e futbollistit Partizanit Lorenz Trashi drejt futbollit arab, ai ka firmosur një kontratë 5 vjeçare. Lëvizje e bujshme e futbollistit Partizanit Lorenz Trashi drejt futbollit arab. Lojtari i kuqeve ka firmosur një kontratë 5 vjeçare me klubin kampion Al Qadsia. Vet klubi i kryeqytetit do të argëtojë 200.000 euro nga transferta e futbollistit kombëtarës. Ndërkohë Trashi do të paguhet 200.000 euro në sezon. Të gjithë sezonet së bashku e çojnë shifrën në plot 1 milion euro. Në aspektin financiar kontrata është shumë e mirë. Ndërkohë në aspektin profesional, Trashi mund kishte bërë dhe më mirë, duke gjetur një klub më cilësor në Europë. Gjithsesi, parat kanë qenë shumë. Lajmi për operacionin e Beft u konfirmua nga vet klubi i Partizanit. Partizani njofton se 28 vjeçari do të mbërrijë në Kuvajt menjëherë pasi të hiqen kufizimet e linjave ajrore nga Europa drejt Azisë. Klubi njofton arritjen e marrëveshjes së transferimit të mbrojtësit defensiv Lorenz Trashi. Trashi pritet të bashkohet 16 herë kampionëve të Ligës së Kuvajtit, sapo t'i jepet mundësia e parë. Gjithashtu klubi i Partizanit i uron futbollistit suksese në aventurën e tij të re. Ai e falenderon për kontributin që ka dhënë për 6 vitet e Partizani, natyrisht edhe për titullin kampion, ku Trashi ka qenë një ndër protagonistët në fushën e lojës.